Kapiteni I Partizanit Nderim Nexhipi e nisi konferencën e radhës për shtyp në klubin e kuq me një sqarim për të gjithë tifozët. Duke hedhur kategorisht poshtë zërat se formacioni Shpëtim Duros do të toleroj për derisa ka dal jashtë objektivit titull. Si pas 30 vjeçarit, një klubi madhë si Partizani, kurse si nuk ka objektiv tjetër veç fitores. Do t'japim shpirtin fush që ta fitojmë edhe këtë derbi, tretin radhës. Kam dëgjuar shumë ta theksoj thashë theme këto ditë të fundit, por gjithë të ditë se Partizani është, do më thonë, një ndër klubet më të mëdhej këtu në Shqipëri dhe në çdo ndeshje del për fitore. Kështu do të bëjmë edhe do të tentojmë të fitojmë edhe derbin e të hënës. Shpresoj të shunoj prapë kundër Tiranës, do të ishte më të vërtet mirë, por shumë më kryesore është fitoria, do më thonë, të arrim të fitojmë edhe një derbi. Nexhipi këngul se nuk I interesojnë as pak ambicjet e Tiranës, por objektivat e Partizanit, që dëshiron të mbyllë kampionati në vendin e dytë dhe të luaj në Europa League sezonin e ardhshëm. Është interesant sepse ne, edhe Tirana I ka ambicjet e veta, të cilat personalisht dhe më thonë së më interesojnë, unë shof dhe më thonë punën tonë të klubit, shpresojmë të arrim fitore dhe të dalim vendin e dytë për momentin, do të dishim. Që të arrim objektivat e ekipit, dhe më thonë synimet që kishim para sezonit. Kapiteni të kuqve gjeti momentin për të sqaruar se ajo që ndodhi me sulmuesin Stefan Raçic nuk është shumë serioze, si kurse është për cilë në media. Ledzova sot në një, dhe më thonë, ledzova në një gazetë sportive, ku ishte përfshirë një rast që ndodhi gjenë stërvitje me lojtarin ton Stefan Raçic. A I djek ishte një ndodhi një gjë në stërvitje, po sot ishte zmaduar shumë nga një, do të thonë, nga një media e shkruar. Mendoj që duhet të shkruajnë gjërat të cilat me të vërtetë janë reale, ajo që ndodhi dje aty, edhe jo të egzagjerojnë sepse me të vërtetë s'ka nevojë. Për të hedhur poshtë çdo aludim për tolerim ndaj Tiranës, zëdhënësi përshtypi Partizanit Olci Ranxhi përcolli një mesazh të presidentit Gazmen Demi për të gjithë tifozët e kuq. Ju bëjmë dije në emër të klubit, por edhe të presidentit me cilin kemi kontakte për gjatë gjithë këtyre ditve dhe pse ai ndodhet aktualisht jashtë vendit, që klubi kërkon siguroj tifozët që kjo ndeshje do të jetë vërtet një ndeshje luftuar përse I përket jo vetëm pasi luhet një derbi, por Partizani në këtë ndeshje do të kërkojë të arrijë edhe objektivin që aktualisht për momentin do të kërkojë të arrijë pjesëmarrjen në Kupat e Evropës. Pra edhe njëherë ftoj tifozët që Partizani do të luajë ndeshmërisht në këtë takim dhe nuk do të toleroj as pak.